Një studim i fundit i Këshillit për Bashkëpunim Rajonal tregon se sistemi i drejtësisë në Shqipëri ofron kostot më të larta në rajon sa i përket zgjidhjes së çështjeve tregtare. Pikërisht, raporti tregon që instrumenti i ndërmjetësimit mund të ishte i vlefshëm dhe ndihmues në raste të tilla. Për të na folur rreth këtij çështje kemi ftuar në monitor briefing site kreun e Dhomës së Ndërmjetësuesve zonjën Drita Avdyli. Përshëndetje zonja Drita. Përshëndetje dhe ju falenderoj shumë për ftesën, pasi është një temë shumë interesante, jo sepse i përket ndërmjetësimit, por nëpërmjet zgjidhjeve që arrin ndërmjetësimin e kursejmë xhepat e gjithë qytetarëve që kanë probleme sidomos me çështjet e pronave, por dhe bizneset. Pikërisht e cituam dhe përmendëm pak më parë raportin dhe ky studim tregon se në Shqipëri kostot e zgjidhjes së konflikteve tregtare janë ndër më të larta në rajon. Sa mendoni se ndërmjetësimi mes palëve mund të ndikojë në uljen e kësaj kostoje? Në fakt unë e lexova, ishte shumë interesante edhe ky lajm që Shqipëria kishte kostot më të larta në çështjet tregtare, por kjo për shkak sepse zgjidhjet gjyqësore janë shumë të gjata, pra valojnë nga 3 deri në 5 ose në 7 vite në të tre shkallët e gjyqësorit. Janë të shtrenjta jo vetëm nga koha, po sepse të dy apo tre palë marrin përfaqësues apo avokatët e tyre, dhe sipas Bankës Botërore dhe vettingu ka sjell stopim apo zgjatje të këtij procesi dhe ndodhin gati 49.000 çështje vetëm në shkallën e fundit, që është gjyqësori, në shkallën e gjykatës së lartë. Pra ndërmjetësimi, jo vetëm që ulë të gjitha këto shkallët, pra vite, nuk shkon pra deri në 7 vite, por deri në 5 seanca maksimumi, jo vetëm që ka kosto shumë të ullët, sepse palët nuk përdojnë të dyja nga një avokat se cili, por përdojnë një ndërmjetës për të dyja palët, por jo vetëm kaq, nuk kërkon shumë dokumenta, nuk pra, përveç se ti ecën shumë shpejt në kohë, janë kosto tarifat sigurisht janë shumë të ulta të ndërmjetësve në krahasim me tarifat jo vetëm të avokatëve, por në çështje tregtare tarifat që paguhen në momentin e regjistrimit të çështjes në gjykatë është 1 apo 2% që në ndërmjetësim nuk paguhet. Sa e njohur është praktik ndërmjetësimi në vend dhe për çfarë çështje përdoret më tepër? Në fakt, Dhoma Kombëtare e Ndërmjetësve, si jenë publik, është krijuar në 2013, sigurisht ne jemi akoma në fazat e fillestare, por kjo s'do të thotë që neve nuk kemi bërë ndërgjegjësim apo takim me palët për t'i ardhur në ndihmë. Kemi krijuar dhe qendrat nëpër rrethe për të qenë sa më afër personave të cilët kanë konflikt në disa llojet e konflikteve. Pra ndërmjetësit, gjenden tek faqja e Ministrisë së Drejtësisë, por dhe ke web i Dhomës Kombëtare të Ndërmjetësve, dhe shtrin atë profesionin në gjithë territorin e Shqipërisë. Ku gjen zbatim? Në të gjitha konfliktet apo mosmarrveshjet që lindin midis dy a më shumë palëve. Pra në çështjet familjare, që regulon marrëdhëniet midis personave të cilët duan të mos jenë më çift, bashkëshort, por ato janë prindër të fëmijëve nëse kanë rrugën marrëdhëniet midis tyre dhe fëmijëve, çështjet pasurore dhe jo vetëm rregullon marrëdhënien midis gjyshit dhe nipërve, fëmijëve, kujdesin ushqimor se kush prindë mban, por kjo arrihet vetëm një seancë gjysore. Pra shikoj sa avantazh në kohë përveç atyre që përmendëm më përpara. Ka sigurisht përdorim në çështjet civile dhe tregtare, por dhe në marrëdhëniet e punës. Është shumë e rëndësishme që midis punëdhënësve dhe punëmarrësve, çështjet e arritura me ndërmjetësim janë shumë të shpejta, përfitojnë dy palët, pra nëse punëdhënësi nuk don akoma që të vazhdojë një punëmarrës marrëdhënie financiare, atëherë rrugët marrëveshje ndërmjetësimit që mund t'i japi atit, por në një kohë shumë rekord, jo, sipas proceseve gjyqësore, mund t'i japi X paga e kështu me radhë. Zonja Drita, ju falenderoj për kohën.